Mirë, për të folur më tepër për finalen e Kupës së Shqipërisë mes Tiranës dhe Gnatias, do zhvillojmë një intervistë me Claudio Ndrecën, kryeredaktori i Sport Express. Claudio, përshëndetje. Përshëndetje Drejton dhe falenderoj për ftesën. Kënaqësi, është një ndeshje shumë e rëndësishme, mbyllet gjithçka. Sa i përket pas kampionatit edhe Kupa e Shqipërisë, një takim me mjaft interes pritet nga skuadra e ekipit Rogozhinas, por gjithashtu edhe nga Tirana, e cila kërkon ta mbyll me trofe këtë sezon delikat. Cili është komenti juaj i parë për këtë sfidë shumë interesante? Përpara se të fillojmë me komentin e sfidës, në fakt doja që t'ju uroja juve për punën e bërë pasi po vim në mbyllje të këtij sezoni i redaksisë Ora Newsit dhe për sa i përket pjesës së sportit dhe sigurisht ishte një sezon që në fundin e tij mund të themi që edhe një tjetër kemi dëshmuar se mediat sportive dhe vetë infrastruktura pra stadiumet kanë ardhur janë më në rritje se sa vetë cilësia e lojës kur bën një panoramë rreth gjithë këtij sezoni. Pasi sot jemi me finalen e kupës, kemi mësuar tashmë edhe fituesin e kampionatit dhe ngjitet për të parë edhe se kush do të qëndrojë në superiore mes Erzenit apo Korapit për ndeshjen e cila do të jetë më vonë. Është një ndeshje sonë le ta themi duke parë në këtë lloj panorame, ne nuk është se jemi pjesëtar të stafit të Partizanit që të gëzohemi për titullin e Partizanit apo të lirohemi për titullin e humbur nga Tirana. Ajo që ne kërkojmë është të ketë prodhim cilësor të lojës, të të kthehen tifozët në stadium, me gjithashtu të kemi edhe lojtarë të rinj të cilët të përdoren nga Shqipëria e Selvinjës apo nga Shqipëria e Bambushit. Pra e parë në këtë mënyrë na intereson më tepër që okay, nëse Tirana e fiton këtë trofe, ta fitoj duke shënuar baza, duke pasur një super ndeshje baza dhe jo Patrik nëse do të luante pasi është i dëmtuar. Apo në krahun tjetër që ketë rol protagonisti Redi Kasa dhe jo Duamena. Se përket ndeshjes së sotme, është një ndeshje e cila pritet me shumë interes. Unë në fakt do i referohesha një prononcimi të bërë edhe nga Skënder Gega që Tirana mund të fitonë gjithçka ose mund të fitonë asgjë. Pra nëse Tirana do e kishte fituar kampionatin, ndeshja sotme do të ishte histori komplet tjetër. Mendoj që Tirana duke e humbur kampionatin, duke parë dënimet që ka, mungesat që ka, gjendën morale të ekipit, besoj se do ta ketë shumë më të vështirë edhe Gnatën e shohë si më të favorizuar pasi është një finale historie për ta dhe do të luajnë gjithçka sot. Claudio, Gnatia mrin për herë të parë në finalet Kupës së Shqipërisë. Me statistika në përballje direkte me Tiranën i ka kundër, pasi ka arritur vetëm një barazim në 13 ndeshjet e fundit. Sa do ndikoj faktori statistikave, por gjithashtu edhe fakti që lojtarët e saj nuk kanë eksperiencë të madhe, nuk është se kanë fituar shumë trofe, pavarësisht se janë futbolistë të cilët kanë bërë mirë në kampionatin shqiptar në vitet e fundit, një pjesë e mirë e tyre. Besoj se kjo do të ndikonte më shumë pra duke marrë rastin që Tirana do të ishte në një gjendje normale. Gjendja e Tiranës tani nuk është normale, nuk është e zakont. Tirana ka humbur titullin në javën e fundit të kampionatit, ka shumë mungesa, ka dënime, lojtarë të bezulluar dhe stoli i Tiranës sot do të jetë i mbushur nga lojtarët e rinj të U19-s. Pra Tirana sot do të ketë një formacion të parë i cili është le ta themi i pari i Tiranës, por nëse kthehet nga stoli, nëse ndeshja do të shkojmë 120 minuta, shej do të ketë dhime koke pasi nuk do të ketë alternativa. E parë në këtë këndvështrim, Egnate është vërtet që nuk është se ka histori, nuk është se është mësuar me të lloj nivelesh, por nga ana tjetër ka urin. Ka urin për të fituar, dëshire për të fituar, për dhënë gjithçka sot në fushë dhe për të arsye mendoj se statistikat e dikurshme nuk është se do të shërbejnë sot. Përkundrazi, shikoj Egnate ndoshta një hap përpara. Mirë, Claudio, në shoqërinë tonë do të bashkohet edhe gazetari i televizionit Skampa, Vladimir Mema. Vladimir, përshëndetje. Përshëndetje, Drejton. Përshëndetje, më dëgjon. Ju dëgjojmë. Një ndeshje e rëndësishme luhet në Elbasan, në Elbasan Arena. Si është atmosfera aty? Nuk e di, kanë filluar të vinë tifozët e parë. Çfarë përgatitje është bërë për këtë ndeshje? Si po pritet, sepse edhe qyteti jep më tepër gjallëri? Sigurisht, në fakt, për gjithë vërtetës është një sfidë shumë rëndësishme, sepse edhe mbyllet një sezon për të dy skuadrat, por do të thënë që nuk është se në qytetin e Elbasanit ka një atmosferë ndoshta të jashtëzakonshme, thjesht kanë filluar të vinë ato tifozët e parë më së shumti nga qyteti Rogozhinës. Ndoshta kjo edhe është e prishur për shkak sepse ekipi Egnatias ka vite që nga koha kur është krijuar që e pret pa diskutim një moment të tillë, por do të thonë që ende kemi rreth 5-6 orë përpara nisjes së sfidës nuk është se ka një atmosferë shumë të ndezur në qytet.
besoj që në orë të vijim sigurisht do të ketë një prezencë edhe më të madhe nga ana e tifozëve nga të dyja ekipet, si të Tiranës edhe të qytetit të Rogozhinës, por pajkën e Elbasanit nuk është se nga qytetarët e Elbasanit kanë një interes shumë të madh për këtë sfidë. Ndoshta kjo vjen edhe për faktin që qyteti i Elbasanit është prej vitesh që nga ndërtimi i Elbasan Arenës është mësuar ndoshta me sfida të tilla, me sfida edhe më të rëndësishme ku dikur ka luajtur para pa kohësh luante edhe kombëtare shqiptare futbolli dhe ndoshta kjo finale kupe nuk është dhënë interesin e qytetarëve të Elbasanit. Por sigurisht do të presim në orën e vijim sepse shqiptarët kanë edhe, nëse mund ta themi kështu, një zakon që vetëm në momentet e fundit kujtohen ndoshta edhe për të shkuar në stadium edhe për të parë një sfidë të tillë. Jo, kjo është e vërtet, Vladimir, por të pyes pak si ke parë dy skuadrat. Tirana vjen e plagosur në këtë ndeshje, futbollistë të rëndësishëm të formacionit nuk do t'i ketë pjesë në këtë ndeshje, trajneri Shehi për shkak të dënimit nga disiplina, por gjithashtu edhe element të tjerë janë të dëmtuar. Nga ana tjetër, Egnatia shkon e plot në këtë sfidë. Mendon që ka favorit, si e shikoni? Po, fakt është e drejtë ajo që thatë ju. Sigurisht tek Tirana ka mungesa të rëndësishme dhe në ndeshje të rëndësishme, sidomos në finale, çdo mungesë ka, Tirana nuk janë pak, pra janë disa futbollistë të cilët janë pjesë e formacionit bazë që nuk do të luajnë për shkak të dënimit të komisionit disiplinës. Po fakt do ta cilësoja si një përballje midis një ekipi ekspert, nëse mund ta quaj kështu, të futbollit shqiptar, skuadrën e Tiranës, e cila është mësuar që të shkojë pothuajse sezon pas sezon në të tilla nivele. Ndërsa Egnatia është një ekip i ri me shumë dëshirë dhe me shumë grind, e cila ka, me sa duket, shehë sezonin më optimal të këtij viti për të ngritur një trofe. Për të qenë i sinqert, me anë se kanë parë skuadrat edhe përgjatë gjithë këtij sezoni, mendoj që ekipi i Egnatias më ka befasuar realisht shumë. Është një skuadër e cila në një farë mënyrë na ka bërë gjithë për veten, një skuadër nga një qytet i vogël ku ka një dëshirë të madhe dhe janë investuar shumë para. Për momentin është, për mua është ekipi ndoshta edhe më i bukur për të parë në kategorinë superiore, por edhe për efekt të futbollit që zhvillon. Dhe do ta shikoja më shumë të një sfidë midis të barabartësh, duke lënë me një anë eksperiencën e Tiranës, e cila sigurisht ne e dim shumë mirë në finale dhe eksperjenca ka një ndikim më të vogël, por besoj që në këtë sfidë ndoshta dëshira e Egnatias për të bërë mirë dhe për ta kurorzuar këtë sezon fantastik me një trofe, ndoshta do të vlejë më shumë se sa eksperjenca e Tiranës, e cila në krahun tjetër vuan dhe mungesat që mund të bëjnë pjesën e saj. Por është një sfidë më së shumti e ekuilibruar. Unë vetë nëse do të mund thoja një rezultat, është një sfidë që unë shoh më shumë drejt një barazimi. Dhe ndoshta pse jo, mund të jenë edhe 11 metra për ta vendosur ekipin fitues të këtij edicioni. Por ajo që është rëndësishme, mendoj që do të jetë një të dy ekipet ndoshta nuk do ta kenë presionin shumë të madh mbi supën, sepse në farë mënyrë skuadra e Egnatias se ka arritur objektivin e saj primar, siç është pjesëmarrja në Kupën e Evropës. Atjetër, Kupa e Shqipërisë do të jetë, domethënë, një trofe do të jetë si qershia mbitore, por duke qenë se ka arritur një trofe, mendoj që nuk do ta ketë presion mbi supën. Në krahun tjetër edhe Tirana besoj që do të bëjmë më të mirën e saj për ta fituar trofeun, por besoj të ketë një presion më të madh. Mirë, Vladimir, ta pasojmë pak topin edhe te Claudio. Për ju, Claudio, si është kjo sfidë? Ka favorit dhe Vladimir i thotë që do të kemi penalti. Ju si e parashikoni, si prisni të jetë kjo sfidë? Është pikërisht ajo që bazohet më parë, pra nëse kjo ndeshje do të shkonte drejt minutave shtesë, e shikoj Egnatën disi më favorite, pasi Tirana ka një formacion të parë të arnuar, le ta themi, por Stoli nga ana tjetër është shumë për të dëshiruar, pasi nuk ka nën mungesa dhe lojtarët e rinj nuk mund të përgjigjen me njëherë ti niveli të lartë direkt në ndeshje finale. Pra, ok, nëse në kjo ndeshje do të shkojnë në barazim, aty mendoj dhe unë është pak shumë e ekuilibruar, atëherë shikoj Egnatën disi më favorite për të fituar të trofe. Doja të thoja tjetër që presidenti Egnatias, kur ishte pjesë në kategorisë së parë dhe tha se do të ngjitemi në superiore, ka pranuar dhe vetë shumë qeshën atë. Ai u ngjit dhe më njëherë pasi u ngjit dha deklaratë që do të shkojnë në Europë. Sërish nuk u mor seriozisht dhe ja ku jemi për tri, ku Egnatia është në Europë, është në finalen e kupës. Dhe objektivi i radhës të dorash ka hedhur nga presidenti Egnatias ka qenë fitimi i titullit kampion. Kështu që nuk mund të befasohemi apo të surprizohemi në këtë moment që jetë Egnatia ajo e cila të fitoi kupën e Shqipërisë. Dhe do të ishte drejtë në fakt, pasi Egnatia ka qenë vërtet ekipi që ka lozur më bukur, që ka krijuar më shumë emocione, që ka pasur, ka bërë merkatën më të mirë.
është për të pasur zili nga ekipet e tjera që Egnatia ka goditur me gati çdo lloj transferimi që ka bërë. Duamena dhe kasa e lojtar kryesor superiore, se kanë marrë vetëm në mërkatën e janarit, duke hedhur poshtë edhe tezën që është formuar në Shqipëri, që në mërkatën e janarit nuk gjenë lojtar. Ja ku gjenë dhe lojtar shumë të mirë madje. Mirë mendimin e regjisë, do të shojmë pak edhe formacionin e Tiranës, por dhe të Egnatias. Fillimisht, shojmë formacionin e Tiranës, 11-ën e Trajnerit Çeji, i cili nga ekipi i parë ka vetëm 11 lojtarë për të përballur këtë finale, fillimisht me portierin Lika, i cili do të luaj në port, më pas në repartin e mbrojtjes, do të jetë Toshevski, Najdovski, Përgjoni dhe Bejraçi, në mes fush Deliu, Qefalia, një tjetër element që ka bërë mirë me skuadrën e Tiranës dhe Hila. Në repartin e avancuar do të jetë Berisha, Haxhiu dhe sulmuesi bardhë blu i Tiranës, i cili do të jetë Kristal Abazaj në këtë sfidë. E shohim edhe grafikisht. Pra vetëm kjo 11 që futbolisti Abazaj ka sakrifikuar në këtë periudhë fundit të kampionatit me Tiranën. Claudio, kush mund ta zgjidhë këtë ndeshje duke parë gjendjen që ka Tirana, formën dhe se si po vjen në këtë ndeshje? Atëherë gjithë vëmendja është te Kristal Abazaj gjithmonë, është ajo që thotë edhe ti që okay, Abazaj ka sakrifikuar shumë për shkak të dëmtimeve që ka pasur Tirana lëndimeve, po kjo e nxjerr edhe pak keq figurën e Abazaj, pra pasi nuk është në gjendjen e tij maksimale dhe tifozët prisin që Abazaj të zgjidhë ndeshjen dhe të jepte titullin kampion. E gjitha kjo mund të ketë ndikuar sado pak edhe gjendja edhe morale dhe psikologjike e lojtarit. Jo, pra jo vetëm që nuk është mirë në aspektin fizik, por tashmë është rënduar edhe psikologjikisht në këto javë të fundit. Megjithatë, duke parë këtë formacion të cilin ti sapo e përmendë, përsëri Tirana do të shpresoj prapë te Abazaj dhe kjo është pikërisht e gjithë situata e bardhë bluve që tregon se nuk është as pak e mirë. Ka lojtarin i cili nuk është në formë të dy aspektet, fizik dhe psikologjik, dhe sërish shpreson të ai. Duhet parë dhe edhe Bejraçi, ka qenë një lojtar i mbrojtës, është në presion të madh, pavarësisht gjithë atyre diskutimeve për penaltin, ajo ndërhyrje e Bejraçës ishte e gjitha për t'u evituar dhe në fund i kushtoi Tiranës titullin kampion. Paruar edhe portën, porta e Tiranës ka qenë garantuar në këto vitet e fundit me Bekan, edhe mbetet të shihet se si do të jetë rikthimi i Likës, duhet parë. Mirë, komentojmë pak edhe formacionin e Egnatias me Vladimirin. Atëherë, si e sheh Egnatian, trajneri Tetova e ka të gjithë grupin e gatshëm për këtë sfidë, futbolisti më i rrezikshëm është Duamena, i cili po kalon një formë të shkëlqyer, por gjithashtu edhe në mbrojtje kanë siguri me Malotën, me Molla, i cili është kthyer, është rrequr si qendërmbrojtës me gjithashtu eksperiencën e Sherrit, por edhe nga krahët ka bërë mirë me Mustën dhe Fangajn. Po, në fakt tani temi të sinqert, futbolisti më rrezikshëm në fakt tek Egnatia është padyshim Duamena, është ai që me ardhjen në fazën e dytë tek ekipi Rogozhinas, thonë ka treguar tjetër cilësi dhe një nga ata futbollistë që nuk është e vinë shpesh, futbollistë tuaj që vinë shpesh në kampionatin shqiptar. Është lojtari, unë kam përshtypjen që nga një anë edhe pse është futbollisti që mund të zgjidhë situatën e Egnatias, besoj që edhe në krahun tjetër tekniku Shej, besoj që mund të marrë masat maksimum për ta bllokuar disi këtë futbollist, edhe pse kemi parë që aty kampionati që herë pas herë është shumë e vështirë edhe për ta markuar futbollistin Duamena, por patjetër ka edhe një futbollist tjetër si Kasa, pra dy afrimet e janarit të cilët janë rreziku konstant i skuadrës së Egnatias dhe besoj që tek këta dy futbollist ndoshta do të fokusohet më shumë ekipi i Tetovës. Pa tjetër edhe nga krahët, ka të reguar shpesh skuadra Rogozhinase me Musën, krahun e majt, i cili del shpesh në zonë kundërshtare me arkimet e ti në zonë dhe është i rrezikshëm. Nuk e di, por unë besoj që rreziku me madhë tjetë Duamena, dhe nëse Duamena arrin që të shënojë dhe të japë trofeun në pse jo ekipit të Egnatias, pa tjetër do të kurorzonte edhe ai në aspektin personal një sezon shkëlqyer në vetëm pak javë kampionate se mund të thonë ishte duke qenë se erdhi në fazën e dytë. Por Egnatian tërsi, duke qenë se e ka një ekip të plot, ka dhe luksin që her pas herë mund të bëjë ndërhyrje të rëndësishme në skuadër, sepse do të përmendim që kanë stol, nuk është se Egnatia është një ekip që nuk ka stol, po tjetër ka dhe stol dhe ndoshta alternativat në pjesën e dytë më pas mund të bëjnë diferencë në minuta caktuara duke parë dhe lodhjen e tjerë të varësisht si shkon sfida. Por patjetër që Duamena dhe Kasa mendoj që janë futbollistët më të rrezikshëm dhe që mund të japin një dorë Egnatias për të çuar trofeun e kupës në Rogozhin.
E qartë, mirë, Claudio, ne kishim dhjen Sport Magazine edhe trajnerin e Egnatias, Edlir Tetovën, i cili është një mik i mirë me Shein, po kush me ndonë, kush do të afitoj këtë duel në pankin, Shei apo Tetova? E pas të intervjisën me Tetova dhe doja të shtoja dhe faktin që është për të vlerësuar faktin që e njofi dhe punën e bërë nga shpëtin durë dhe vazhdoj në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë e kam thënë edhe më parë pra në analizën që të po kam të ndeshjet, që shikoj Tetova me një dorë të kupa e Shqipërisë. Ndryshe nga Urgjes Shej, që nga ana tjetër duhet teksuar që Urgjes Shej mund të ketë këtë ndeshën e fundit me duke drejtuar ekipin e Tiranës, pasi ka kontakte me shkëndijën e Tovës, me shkëndijën e Tetovës, edhe ka shumë shanse reale që kjo të jetë ndeshja e tij e fundit e Tiranës si trajner dhe më pas të shkojë të drejtojë në Maqedoninë e Veriut. E qartë, mirë, kemi mbritur në fund të emisionit, të falenderoj Vladimir Memën nga televizioni Skampa, gjithashtu Claudio Ndreca nga Sport Express. Faleminderit, gjithashtu.